Nisim edicionin e lajmeve me vërshimet në Kosovë, si pasoj e rreshjeve të shiut, disa komuna janë përmbytur, ndërsa komuna e Drenasit duket më e prekura. Disa familje në fshatin Poklek kanë mbetur të ngujuara që nga mëngjesi, ndërsa ekipet emergjente komunale po mundohet u dalin në ndim qytetarve të prekur nga vërshimet. Komuna e Drenasit duke të jetë me prekura nga vërshimet e mëdha që përfshin vendin si pasoj e reshjeve të mëdha të shiut që filluan dje dhe po vazhdojnë edhe tani. Madje disa familje në fshatin Poklek kanë mbetur të ngujuara që nga mëngjesi. Hajris Dobra nga fshati Verboc, bashk me djem të ti, ka ardhur që të ndihmoj vajzen e cila me bashkëshortin dhe fëmijet kanë mbetur të ngujuar. Erdhe më shku pak me bon ndihim thirë në telefon, po ndihim shpo më mi po kushtjo pa traktor. Me kerë jam, traktor shpota, shepota morë me traktor, bilethmin mja morë. E vetë mja mënyrë që të komunikonim me të ngujuarit ishte përmes telefonit. Tu në gjatë jeta, për shëndetje? Për shëndetje. A për nga të regonë, sa veta keni metë në atë pjesën brenda ati? Në pjesën, nga të shpia të poshtë, të familje janë brenda. Tëtë familje? Nga kotra, jo, shto, tëtë familje janë këne rrugë. Një nga djemë të Ajrizit, Valoni, jam sy në këmbë që të nxjerë mbesën dhe nipin që kanë vetur të ngujuar. A kishi ujt, a? Po, me. Shumë. A kishi pas familje tjera për rrës që kanë metë në gujurë? Po, Allah, ka gjatë. Vajzën e motrës e morë, apo? Po. Zyrtarët e kuvendit komunal të Drenasit thonë se ekipet emergjente të ndihmuara edhe nga FSK, po bëjnë të pamundur që të evakuojnë familjet nga zonat e përmbytura. Ekipet emergjente në komunës Drenasit që nga orët e hershmet mëngjesit kanë dalë në teren për të evituar dhe sanuar të gjitha dëmet e shkaktuara nga vërshimet. Gjendja nuk është e mirë në komunën Drenasit për shkak se terrenet janë të dendura, edhe për shkak zonës gjeografike që ka Drenasi, çdo herë na vështirësohemi nga terrenet që janë të vëllimit të njëjtë sikurse që po ndodh tani. Megjithatë ekipet emergjente edhe me ndihmën e FSK-s janë në teren dhe janë duke evituar të gjitha kërkeset e nga banorëve të cilët po bëjnë edhe kërkesa që të largohen nëse të largohet ujë ku ka vërshimet më të mëdha. Zonat më të prekura nga përmbytjet janë qendra Drenasit, Komorani, si dhe fshatrat për rrëth shtratit të lumit Drenica.